Shumë vështirë është i miri me ju bo ballë këtyre njerëzve. Shumë vështirë është. Definitivisht. Muhamed El Ghazali thotë, ka një moment të vështirë në jetë, cili është ku e kota e kota arrin kulmin e fuqisë së saj dhe e vërteta nivelin ma të ulët të saj. Shumë moment i vështirë është dashurit e mi. Besoni që kemi fillu edhe na me e me e pa në jetën tonë të përditshme këtë çështje. Shumë vështirë është kur e kota e arrin kulmin e fuqisë saj. E kota. Njerëzit pa kurrfarë kredibiliteti e marrin respektin, e marrin kryet e vendit, e marrin udhëheqjen. Ha? Njerëzit pa fije kredibiliteti. Shumë vështirë është i miri me ju bo ballë këtyre njerëzve. Shumë vështirë është. Definitivisht. Sikur që edhe ma vështirë është kur e vërteta e arrin nivelin ma të ulët të saj. Sot o burrë me kallz me fol mençëm, me qenë i argumentushëm, ha? Thonë po ta lodh këtë trunin. Me kallzu vica, me kallzu pi ushkurit deri te gjojt. Pa që ky vetë do të më ngu bre, po Zotin e lam. Da veç, ha? O dashurit e mi, ky dini i Zotit, kjo traditë e jona, ky vend i ynë nuk është për hajgarexhi. Ky vend ka pas gjithmonë burra të idealeve, të ideve, të çështjeve madhore. Nuk guxojmë m'ia hupën nivelin kësaj shoqëries tonë, po vetëm se shka duhet t'ia shtojmë nivelin kësaj shoqëries tonë.